Se sot ti na ke sjell, fiknet e regjën e dikurshme. Një duar të pike. Bravo. E meriton. Bravo, qof. Bravo. Ja, ato tavolin. Pa diskutim, Duart Rokitet më së merituara për Nurie Myftarin. Faleminderit që na e bashkuar sot në Gurra Popullore dhe që ja ke bër zemrën male dhe Fatmir Lejle sot. Faleminderit. Po, u futëm pak a pak edhe në atmosferën ton festive, po edhe atyre festave që ne kemi shumë qef, sikurse janë dhe dasma. Tani do ndalemi pak edhe tek dasmat tironse, apo jo? Po. Çfarë të veçanta shkan? Dhe unë dua të përqendrohem tek zakonet. Profesor, nëse ka ndonjë zakon që dhëndri duhet ta ketë parasysh patjetër për familjen e nuses, për familjarët e tij të tjerë apo për vetë nusen? Dasmat tironse janë shumë të bukura. Ato, si që o thashën më përpara, fillojnë që të mërkurën edhe marojnë ditë në honë. Me i fjalë, një javë dasën. Por zakonet, paka shumë, do i përmandim këto. Në fillim, te vajza, kur bëhet nuse, i këndohet nuses me gocët e hengut, me dajre, kështu ka qenë përpara. Edhe i thoshin këtë kongën, që ke nëse që ri me sqime, dhe më thënë që ri kësho, pas ke vesh gjype në ngrime, sot e ke, nesër se ke, do bo e shoqe me ne. To e në fjallë të vjetra. Pra,
që përgatitej për përgatitej dhëndri. Po, që përgatitej. Po dhëndri kishte ndonjë zakon vetën apo e ka lënë të qetë? Jo, dëgjosh, dhëndri më përpara pjesa më e madhe janë martuar njerëzit me mblesëri. Aha. Kupton? Dhe kënga kshu ka qenë. Morëm nuse për yzmet, për yzmet, për selamet, por si sonte 1000 vjet. Kupton apo jo? Sepse kshu ka qenë përpara. Po mirë profesor, më ndaj çik tot. Shijaksit për çaj ishin, tirosit dhe kavajsit, më ndaj çik tot tani. O shi fjalë e bukur. A ç'a thot? Shif si është. Në Elbason, o shknua hengu. Pa. Kurse në kavaj o shullë parja. Pa. Kurse më Tiron është boj qefi. O pa mirë, të gjojtë gërë. Më mungon në këtë tryez, nëse Leon dhe Nevina. Po. Ai rivalitet që ne kemi krijuar tashmë ke gura popullore në stilin a cappella midis Elios Shuri po. Dhe Armaldos ton. Ti filloj biçik ti xhojmë çik tani? Patjetër. Hajde pari Elios ja, jo, jo, se radhë ka Armaldo mbi shkëndijë. Të lutem Elios, të lutem okay. Fillon. Hajde. Më duhet mikrofoni. Të duhet mikrofon. 1 2 3. 1 2 3, a shndes kjo? 1 2 3. Se zogje ke ndezur. Shiko, nuk më intereson fare për montazhin, do bëj dy këngun, dy këngaj. Dy a cappella shkurtë. Hajde, hajde, pranoj sfidën. O kom një motë gjysë më viti që ne u teshë moj gotë se vogën njeri se diti që ne u teshë moj sa good. Hajde cik te, hajde këtu maestro, maestro, hajde këtu. Hajde këtu bëu gati ti. Tani merr të mikrofonin ti, merr të mikrofonin. Hajde, hajde maestro, zot. Hajde. O e fitoj këtë sfidë opt. Bëu gati se ti e sfidën e dytë e ke atë gjigantën. Bëj shpejt. Ku do ta bëjmë belomin e sonte? Dani fal pak, maestro. Falni, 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 se kjo sfidë më intrigoi çik. Ma kalon çik mikrofonin këtu të lutem. Jo, ke, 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 ke. Jo, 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 m'duhet për dashin. Ma kalon çik mikrofonin këtu. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Hajde, çifemi gjithëni. Hajde këtu. Edhe tha ma kapela, tha ma kapela. Pa, pa orkestra, kapela ishte sfida. Shkurt vetëm refrenin. Është kapela. Dash, pa.
me qeleshin si për synin, që po qip ka dy zem, me që njën që për gjuni, e kom lonu shpirtin i tem. Me qeleshin si për synin, që po qip ka dy zem, me që njën që për gjuni, e kom lonu shpirtin i tem. Që ta dini ju gjithë, të këngë e kam kompozuar unë me tekst dhe me muzikë. Jom Tiron, Tiron si vjetë. Qa viti, profesor, qa viti është? 20 vjetë ka kjo kom. Ka 20 vjetë kjo kom? Po.